Në kuadër të 12 qershorit, ditë e cila përkon me ditën ndërkombëtare kundër punës së fëmijëve mbështetur nga zyra vendore arsimore, organizata nisma për ndryshim shoqëror, arsis, qendra ditore, balonat, kopshti publik Cerik, e Ekli Dance organizuan një aktivitet social animues dhe argëtues me fëmijët e qytetit. Në këtë aktivitet sensibilizues ka qenë i pranishëm edhe kryetari i bashkisë Andi Salla. Me sloganin Thuaj jo shfrytëzimit fëmijëve raporton. Aktivitetet e organizuara kishin për qëllim të përçonin të pranishmit mesazhe për mbrojtjen e fëmijëve nga çdo formë abuzimi. Aktiviteti u çel me ekspozitën me punime të fëmijëve, vazhdoi me aktivitetin artistik në qendrën kulturore Cerik dhe përfundoi me lojrat argëtuese të përgatitura nga animatorët social.